Nëse unë lutësha sot për shërbesën e kësaj kishe, e pyta frymën e shenjtë dhe i thash, çfarë dëshiron ti që t'u flasësh sot njerëzve në atë kishë? Dhe Perëndia ka vendosur një fjalë në zemrën time, dhe këtë fjalë do ta ndaj sot me ju. Titulli i këtij mesazhi është ai që bashkohet me Zotin është një frymë me ta. Amen. Ai që bashkohet me Zotin është një frymë me ta. Vargu kyç i këtij mesazhi është tek 1 Korintasve kapitulli 6 dhe vargu 17. Një Korintasve, kapitulli 6, dhe vargu 17 thot. Por ai që bashkohet me Zotin, është një frym me ta. Amen? Një përkëthim tjetër, këtë varg, një përkëthim tjetër, këtë varg, nga Biblia e studimit, Thompson, thot, ai që i ngjitet Zotit, pra që ngjitet me Perëndin, është një frym me ta. Haleluja. Pyetja është, çfarë do të thotë të jesh një me Zotin? Të jesh një me Zotin do të thotë të jesh ose të qëndrosh i bashkuar me ta, të jesh i ngjitur pas Zotit fort, e të mos heqesh dhe të mos hiqesh prej tij. Amen. Të jesh një me Zotin do të thotë të jesh i bashkuar me ta, të jesh një trup me ta, të jesh i ngjitur fort pas Zotit dhe të mos hiqesh prej tij. Amen. Çfarë na bën ne të jemi të bashkuar ose të ngjitur pas Zotit? Zanafilla kapitulli 2, vargu 24. Zanafilla kapitulli 2 dhe vargu 24 thot: për këtë arsye njeriu do ta braktis baban dhe nanën e tij, do të bashkohet me gruan e tij, do të jenë një mish i vetëm. Amen. Le ti vëm re me kujdes fjalët. Buri do të bashkohet me gruan. Amen. Ndryshe do të ishte buri do të ngjitet me gruan e do të jenë një trup së bashku. Amen. Çfarë bën një çift të jetë të bashkuar, të ngjiten bashk, të jenë një së bashku? Çfarë bën? Dashuri. Përveç së dashurisë. Marrëdhënia. Amen. Marrëdhënia ngjit ata. Bën një. Amen. Marrëdhënia është ajo që i bashkon një burr dhe një grua, i ngjit ata së bashku, amen, i bën të jenë një trup përpara Zotit. Pra, një çift e bashkon, e ngjit dhe e bën një trup marrëdhënia që kanë me njëri tjetrin. Amen. Këndërshtrimi i Zotit për martesën, për një çift, është ky: kur Zoti sheh një çift, ai sheh një bashkim. Amen. Kur Perëndia shikon një martesë, ai shikon një bashkim. A i shikon një ngjitje të fort dashurie, një ngjitje të fort marrëdhënie. Kur Perëndia shikon një çift, a i shikon një trup të vetëm, nuk shikon dy, por shikon një. Amen? Pyetja ime për ju është, po kur Perëndia të sheh ty dhe Krishtin, çfarë sheh ai? Kur Perëndia të sheh ty dhe Krishtin, çfarë shikon Zoti? A shikon Zoti një bashkim të vërtet me ty dhe Jezusin? A shikon ai një ngjitje të fort me ty dhe me Krishtin? Dhe shikon ai një trup të vetëm? Amen. Unë po ju them se ju kisha jeni nusja e Krishtit. Amen. Dhe nëse kisha nuk bashkohet, nuk ngjitet, nuk bëhet një trup me Jezusin, nuk mund të ketë fitore mbi djallin. Amen. Dhe ajo që na bashkon ne me Jezusin na bën një trup, na ngjit ne me Jezusin, na bën të jemi një asht, marrëdhënia e ngushtë e vërtet personale dhe afërt me Zotin. Amen. Ajo që unë po shoh sot në jetën e kishës universale është djalli po përpiqet ta prish bashkimin tënd me Krishtin. Ai nuk do që ti të jesh i ngjitur dhe i dhënë mbas gjërave të Zotit. Amen. Por unë po ju them se Perëndia po kërkon njerëz që janë të ngjitur me ta në mënyrë të çmendur. Amen. Apostulli Paul thot tek 1 Korintasve 14:10, ne jemi të marrë për Krishtin. Amen. Ne jemi të çmendur për Jezusin. Ne jemi të ngjitur mbas Jezusit. Ne jemi të bashkuar me Jezusin. Ne jemi një me Jezusin. Amen. Dhe pyetja ime për ju është, a je ti i marrë i çmendur për Jezusin? A je i ngjitur mbas Krishtit? A je një trup me ta?
kur djalli të shikon ty, a shikon ai një bashkim të vërtet me Jezusin. Ai që bashkojnë me Zotin, ban një frymë të. Unë po ju kujtoj sot, se në këtë kryq, ti dhe Perëndia jeni pajtuar. Në këtë kryq, ti dhe Perëndia jeni bërë një trup me ta. Në këtë kryq, ti dhe Perëndia ungjitet. Amen. Njeriu ishte i ngjitur me Zotin. Ai jetonte shumë afër në praninë dhe prezencën e Perëndisë. Dhe djalli e hoqi e shkëputi duke futur kë mosbindjen dhe mëkatin, ndërsa Krishti erdhi dhe mori armiqsinë tonë mëkatin dhe e vrau në mishin e tij atje në kryq e të ka pajtuar me Zotin të jesh një frymë me ta. Amen. Fryma jote duhet të jetë një me Krishtin. Ti do të mendosh si Jezusi, do të cilësh si Jezusi, të veprosh si Jezusi, të kesh një lutjes, jetë lutje si Jezusi, dhe të mendosh se ushqimi yt i vetëm këtu në tokë është vullneti Perëndisë. Amen. Jezusi tha, ushqimi im është të bëj vullnetin atij që më dërgoi. Amen. Ati Perëndi përpara se Jezusi të vinte mbi një trup njerëzor, gatovi një ushqim për ta. Dhe ky ushqim ishte vullneti i që të vdiste, vullneti Perëndisë të vdiste, të varroseshe e të ringjalleshe për mëkatet tona. Ky ishte ushqimi që Perëndia gatovi për Jezusin. Amen. Dhe ai ja servi atij dhe ja dha. Amen. Tha, ky është ushqimi që unë dua ta hash aty në tokë. Mendja jote duhet të mendoj për të humburit. Dhe Jezusi tha, unë nuk kam erdhur për të drejtët, po kam erdhur të kërkoj atë që është e humbur. Amen. Krishti nuk ju shman kur thirjes të Perëndis. Ai qëndrovi brenda kornizës të thirjes të Zotit dhe kjo thirje ishte të shpëton të umburit, të pajton të umburit me Zotin e t'i bënte një me Perëndin e qalë. Haleluja, Zot. Haleluja, Perëndi. Amen. A jeni ju të bashkuar me të vërtet me Jezusin? A jeni ju të ngjitur me Jezusin, jeni bërë një trup? A jeni ju të marë për Jezusin, të shmendur e të dhenë bas gjërave të Zotit? Haleluja, Jezus. Perëndia po kërkon për njerëz që janë të ngjitur mbas Jezusit. A keni parë njerëz të bezdisshëm duke thënë, shumë ngjitur jam, por edhe kudo që shkoj unë vjen pas meje, nuk më lë rehat. Dhe ju mund të keni patur fëmijë tuaj shumë të ngjitur, për shembull, unë isha shumë ngjitur mbas mamës time. Që fëmijë. Kudo që shkonte ajo do isha unë brapa. Pse? Se unë bënte mua të isha ngjitur mbas saj. Dashuria dhe marrëdhënia e ngushtë që kisha me të. Amen. Maja ime nuk ishte uaj për mua, por unë kisha dal nga të përbrendshmet e saj. Haleluja. Amen. Dhe unë po ju them se shkambi që ju ka lindur dhe ju ka pjell juve është Jezus Krishti. Amen. Motra dhe vlezë, kur Zoti krijovi njeriu në para Adamin, ju e kujtoni se si Zoti krijovi gruan, e vendosi në gjumë Adamin, amen. Dhe çfarë? I mori një brinjë dhe me atë brinjë krijovi Evën, amen. Pra Eva doli nga të përprëndshmet e Adamit, u mor diçka brenda Adamit, brinja, amen, që të lindte gruaja. Amen. Dhe ju që jeni të martuar thuaj gruas tande atë që ke afër. Ke dal nga brenda meje. Amen. Ke dal nga brenda meje. Haleluja. Je dashur për mua, je çmuar për mua. Haleluja, Jezus. Amen. A ju kujtojt Jezusin në kryq? Në momentin që a ju kryqëzua, shfar, një nga ushtarët e të shbovi ku në brinjë, që të linte kisha, dhe kisha ka lindur nga brinja e Jezusit. Kisha është dashur për Jezusit. Kisha ka dal nga Jezusit. Dhe kështu që kisha duhet të jetë e bashkua me vendin e saj. Duhet jetë një trupë. Vë ditë shumë ngjitur në pasi Jezusit. Amen? Sepse vetëm në këtë mënyrë, djalli nuk mund të ajosh dhe nuk mund të treq e ta gënjej dhe ta largoj ga dhendri, kur nusi ashtë edhe në pasburit saje. Përse shumë gra gabojnë dhe shkojnë dhe tradhëtojnë? Asa se nuk e duon burin e tyre. Asa se marrëdhënia e tyre seksuale dhe marrëdhënia e tyre komunikimi çalon, amen? Kur nuk ka intimitet, kur nuk ka afërsi, aty ku ka mungesë dashurisë, do të ketë çfarë? Konfuzion, rëmuj dhe përçarje.
Dhe në momentin që djalli shikon kishën, amen, që të mos jetë e ngjitur mbas Jezusit, të mos e ndjek Jezusin, por të jetë edhe mbas botës, të jetë edhe mbas shqetësimit, të jetë edhe mbas frikës, të jetë edhe mbas paras, të jetë edhe mbas punës, të jetë edhe sa gjithë kohës për preokupimet e kësaj jete, atëherë ka mundësi ta mashtroj, ta gënjej e ta largoj, amen, kur kisha është edhe mbas lutjes, kur kisha është ngjitur mbas vajosjes, kur kisha është ngjitur mbas fjalës, kur kisha është ngjitur mbas vullnetit të Zotit, kur kisha është ngjitur mbas hirit Perëndis, djalli nuk mund të fitojë mbi ty, sepse ai shikon që ti je ngjitur me Jezusin, je një me ta, e nëse ta afroj ty, është afruar Jezusit. Haleluja. Shumë nga ju, motra dhe zë, po përjetoni dështimin jetën tuaj, arsepse jeni të ndarë nga Jezusi. Shumë nga ju, po përjetoni situatat vështirash, për shkak sepse nuk jeni një trup me Jezusin. Amen. Shumë nga ju, po përjetoni lodhje dhe mardhenja juaj personale me Zotin ka pësuar krisje, ashtë për shkak sepse ju nuk jeni të marë për Jezusin. A keni par njërës që duat shumë ndurisht njëri tjetrin? A kam njërës që janë të marë për Jezusin? Ne jemi të marë për Jezusin, thë apostoli Paul. Amen? A kam njërës që janë të marë për Jezusin këtu? Amen? Që janë të çmendur e të dhënë mbas Zotit. Amen? Të dhënë mbas kishës, të dhënë mbas takimeve, të dhënë mbas lutjes, të dhënë mbas fjalës, të dhënë mbas zbatimit të fjalës, të dhënë mbas lajmit të ungjillit. Amen? Do ta shikoni mirë veten tuaj dhe ta analizoni se ku jeni me Zotin. A jam unë aty ku duhet jem? A jam unë i bashkuar një trup i çmendur për Jezusin? Amen, pse kam munguar këtë kohë në shërbes? Pse marrëdhënia ime nuk është aty ku duhet me Zotin? Pse çaloj unë në besnikëri ndaj Perëndis? Duhet analizoni veten, thot Bibla, a jeni në besim? A jeni të ndarë nga Jezusi apo jeni të bashkuar me Krishtin? Po Perëndia është duke të folur ty. E janë gjithu me mua. E janë gjithu me mua, është duke thënë Zotit. Dhe kur Zotit të thretë, e janë gjithu me mua, është duke thënë, e atë kemi një marrëdhënie së bashku. Amen? Ne jemi një familje si kishë. Dhe ne mund të flasim hapur për gjatë familjare. Një burë dhe një grua ngjiten kur ata shkojnë në marrëdhënie seksuale së bashku. Amen? Ata nuk ngjiten kur flen një burri flen nga dhoma tjetër dhe gruaja flen nga dhoma tjetër. Amen? Ata ngjiten në momentin që kanë prekje fizike. Amen? Ata ngjiten në momentin që kanë komunikim të fortë me njëri tjetrin. Për shkak të komunikimit vjen kjo lloj ngjitje me njëri tjetrin dhe nuk mund të rinë dot pa njëri tjetrin, as për shkak sepse janë të marrë të çmendur për njëri tjetrin. Amen. Krishti do të njëjtën gjë me nusën e tij cila është kisha. Ajo të mostri pa e prekur Jezusin çdo ditë. Amen. Pa e shijuar mirësinë dhe prezencën e Perëndisë. Amen. A është kjo kishë e ngjitur mbas Jezusit? Pyetje e madhe, pastor. Shumë pyetje e madhe. Shumë pyetje sfiduese. Shumë pyetje për të menduar. A jam unë ngjitur mbas Jezusit? A e ndjeku zarin e Perëndis për jetën time? Si e thun apat? A dëgjoj dhëndrin i nështrojnë burit? Ta bëja apo jo? Thot, e pyet groja burin jo, si të duash nuk e bëjë. Amen? Në rrasë se gruaja bënë si doja atër martesa prishet pastaj. Ju e dini shumë mirë qërë unë jam duke thënë për ju që jeni familjarë. Gruaja është e nështruar për t'ju bindur burit, amen, dhe autoritetit të ti. A je i marë për Zotin? A je i dashuruar shmëndurisht me Jezusin? A je i dhe në plotësisht mas fjallës të Zotit? A je një trup me Jezusin? A je në gjitur, Krishti këtu në kryq, e di çfarë bëri, a i mori dorën e atit, a i mori dorën time, dhe çfarë, a i në ngjiti ku? Për mes vetës e ti. Amen? Në ngjiti për mes vetës e ti. Haleluja, Zotë. Apo më kuptoni që jam duke thënë? Kur diçka nuk mund të ngjitet, ti vendos diçka në mes që të ngjiten ato gjëra të dyja. Amen? Dhe Krishti ishte ndërmjetësi me Perëndis dhe mua dhe ne u ngjitëm të dy në Jezusin. Dhe Perëndia është duke thënë mos u shkëputni nga Krishti.
Djalli nuk do që ne të jemi një trup me Jezusin. Ai do që ne të jemi një trup me botën. Të bëjmë një me gjërat e saj, me mënyrën se si mendojnë njerëzit, e mënyrën si jetojnë ata. Dhe për shkak se shumë besimtar janë të ngjitur me botën, ata nuk shkolitën dot për të ngjitur me Krishtin. Apo më kuptoni që e më duke thënë? Amen? Cili është ai mëkat që ngjitur kaq fort sa nuk shkolitësh dot? Cili është ai mendim që ngjitur kaq fort mbas atij mendimi? Cili është ajo lloj, vesi, cili ajo lloj dëshire që ti ngjitur dhe nuk shkolitësh dot? Amen? Po ti di shumë mirë sepse ajo mbas cilës ti ngjitur është duke dëmtuar ty frymërisht. Amen? Dhe unë po ju them se ajo që na bën ne të ngjitem me botën e dia, cila është dëshira. Ne nuk mund të ngjitemi me botën pa dëshirën tonë, apo jo? Amen? Burri dhe gruaja nuk ngjiten në një marrëdhënie nëse nuk duan. Ndryshe ai akt do të quhet për dhunim, nëse nuk edhe dënohet me liç. Ata ngjiten me dëshirën e tyre, ata bashkojnë me dëshirën e tyre. Ata bëjnë një trup me dëshirën e tyre. Amen? Dhe ajo që na bën ne të ngjitemi me dëshirat e kësaj bote është dëshira e mbishit. Po Perëndia dëshiron ta shkatërroj këtë lloj ngjitje në jetën tënde. Edhe të ngjit ty me veten e ti përmes dashurisë dhe fjalës së ti. Amen. Perëndia është duke thënë shkëputuni nga gjërat me të cilat jeni ngjitur aty në botë. Shkëputuni nga ato gjëra. Amen. Çfarë ndodh kur ne bashkohemi me Jezusin, ngjitemi me ta, bëhemi një trup, nuk jetojmë të ndarë nga ai. Një Gjoni kapitulli 1 dhe vargje 3 dhe 4. Një Gjoni, kapitulli 1, vargje 3 dhe 4, thonë. Atë që pam dhe dëgjuam, ne po ja shpallim, dhe ju, që dhe ju të keni bashkësi me ne, dhe bashkësia jonë është me Atin dhe me Birin e ti Jezus Krishtin. Thuaj me mua, bashkësia ime është me Atin dhe me Birin e ti Jezus Krishtin. Dhe vargu ka thotë, po ja shkruaj këto gjëra që gëzimi juaj të ti plot, amen? Kur ne qëndrojmë të bashkuar, bashkësia jonë është me Atin dhe me Jezusin përmes marrëdhënies personale, kur ne lutemi, i besojmë Atij dhe i bindemi fjalës dhe jemi bërës të fjalës, jo vetëm dëgjues. Amen. Fjala nuk ka është vetëm në kokën tonë, po ka hyr brenda dhe jeton në frymën tonë. Atëherë gëzimi juaj do të jetë i plot. Do të jetë i plot gëzimi juaj. Djalli nuk do që ne të kemi gëzim të plot, shëndet të plot, liri të plot, amen? Ndaj përpiqet ta prish këtë bashkim midis nesh dhe Jezusit. Ti mund të kesh disa gjëra në jetë, por nëse nuk je i plot, bashkësia jote me Jezusin çalon, amen? Ti mund të kesh disa gjëra në jetën tënde, por ja kam shkruar këto gjëra që gëzimi juaj të jetë i plot. Amen? Ju mund të keni disa gjëra, por pyetja ime për ju është, a është gëzimi juaj i plot? A është gëzimi juaj i plot? Që bashkësia jonë tjetë me Atin dhe me Birin e ti. Amen? Dhe gëzimi ju në do tjetë i plot. Krishti tha, unë po ju japë paqen time. Unë po ju japë juve gëzimin time. Amen? Sa nga ju nuk keni të kënaqur me jetën që po bëni, e nuk keni fare gëzim për gjërat që po bëni, për mënyrën se si po ju shkon jeta, marrëdhënia juaj nuk po përson asnjë ngritje, je i njëjtë, pa punë, ke mungesë të besnikërisë ndër në kishën e Zotit, çalon akoma me sjelljen e botës. Je i shqetësuar, siç ke qenë gjithnjë. Nuk po përfshihesh në asnjë gjë për veprën dhe punën e Perëndisë.
Vazhdon të kesh akoma betejë me mëkate nga e kaluara, e me mendime nga e kaluara kur ishe pa Jezusin. Dhe as jeta jote ndoshta as monotone. Pun shpi kish. Nuk e asnjë fjalë të re nga Zoti. Asnjë freski frymore në jetën tënde. Nuk e përjeton mirësinë e Perëndis në mënyra të ndryshme çdo ditë. E kjo tregon se gëzimi nuk është i plotë në jetën tënde. Sepse o bashkësia jote me Atin dhe me Jezusin çalon. Lutesh për të njëjtat gjëra, nuk ke asnjë përgjigje. Ndoshta je mërzitur dhe me mënyrën si lutesh, ke të njëjtat fjalë. Lutja jote nuk ka freski, lutja jote nuk ka fuqi, lutë si zëra në ajër e thatë. Dhe ju mund përballeni me gjitha këto gjëra. Dhe unë ju them, shiko se si është bashkësia jote me Jezusin. Amen. Shiko, a je i ngjitur ti plotësisht me Jezusin? Do doja të kisha dy sende për t'ja demonstruar se kur dy gjëra nuk janë gjitur mirë mund ta thyesh. Po kur janë gjitur mirë nuk mund ta thyesh dot. Amen. Po për shkak të kohës nuk pata mundësi për të marrë dy sende për t'ja demonstruar se çdo thot ti je një trup me Jezusin dhe ti je ngjitur. Amen. Dhe unë po ju them se nëse je një trup me Jezusin në një marrëdhënie personale, djalli nuk të thyen dot. Fatkesia nuk të thyen dot. Varfëria nuk të thyen dot. Amen. Lëndimi nuk të thyen dot. Fjalët negative nuk të thyen dot. Amen. Çfarë do gjë të Jezusi nga aferi, Krishti është përballë teje për të të mbrojtur ty, sepse ti je fshehur në Jezusin. Amen, je një trup me Jezusin. Djalli nuk të mposh të ndot. Amen, duke qenë i ngjitur me Jezusin. A ka munges të gëzimit të Zotit në jetën tënde? Gëzimi i Zotit është forca ime, thot Nehemia. Nëse s'ke forcë në jetën tënde, kjo të regon se s'ke gëzim. Nëse gëzimi është fuqia e Perëndisë në jetën tënde. Sa nga ju keni forcë për të mbajtur kryqin? Keni forcë për të lutur, forcë për të gatuar, forcë për të shërbyrë familjes, forcë për të erdhur në kishë, forcë për të qenë besnik me Zotin. Nëse ka mungesë të forcës, ka mungesë të gëzimit Zotit, sepse gëzimi i Zotit është fuqia ime. Nga gëzimi që ke për Perëndin, buron fuqia për të ecur në jetë e për të vazhduar me Zotin. Pse mungon gëzimi? Sepse nuk krijoj me atë i cili është burim gëzimi, i cili është Jezusi. Pse mungon paqja? Sepse unë nuk krijoj me atë i cili është burimi paqes, Krishti. Nuk kam bashkësi me ka, me Jezusin. A shprishur bashkësia i me marrëdhënia i me çalon? Ndoshta lutem. Po kjo nuk, shiko, edhe ju mund të lutem, mund të lexoni Biblën posërisht, ju mund të mos keni bashkësi me Zotin. Çfarë thua pastor? Po, sepse ju mund ta bëni ritual leximin e fjalës dhe lutjen, por jo marrëdhënie të afërt. E keten një burrë dhe një grua mund të rinë prej vitesh së bashku, dhe nëse nuk shprehin dashuri, nuk bëjnë gjëra të reja, nuk i kinë me pushime, nuk bëjnë dhurata, ata mund të bëjnë shokë shoqe në shtëpi, dikte gjë apo jo. E çfarë bën ata që të duan njëri tjetrin dhe të jenë të çmendur, është gjëra të reja. Dhe kur një besimtar ka fjalë të reja nga Zoti, kjo tregon se ai është ngjitur mbas Jezusit. Imagjino, zot do diel të vinja unë të predikoja të njëjtin mesazh për 8 vite rresht. Unë do mbetesha unë dhe muret tek sa kisha. Po ka 8 vite ai që predikon të njëjtin mesazh unë vërtet. E ke mister dëgjuar, nuk shkojmë në atë kishë. Për shkak sepse çfarë ju bën juve të vini mesi ta prisit të dielën, sepse ju e dini se do të keni një fjalë nga Zoti. Sepse ju e dini që pastori juaj lutet merr nga Zoti dhe vjen gjithmonë me një fjalë. Amen. Imagjino të mësoja të njëjtat gjëra, të njëjtat gjëra, të njëjtat gjëra. Ju do lodha që do ras kapitesh. Amen. Ju do zemra juaj do binte në plogështi. Është e njëjta gjë, është e njëjta shërbes. A e kuptonë që jam duke thënë? Ti mund të lutesh e të lexosh, po s'mund të kesh freskinë e Perëndis në marrëdhënien tënde me Jezusin. Amen. Lutesh për njëjta gjëra, lexon tre kapituj e mbyll, falenderon Zotin dhe ikën në punët e tua. E thua, ure pëse nuk përritem, pëse nuk përndryshoj? Sepse, ti nuk përkërkon gjara të reja nga Zotit.
Çdo ditë, a është e re marrëdhënia juaj me Zotin, apo është e njëjta monotone? Si është marrëdhënia juaj me Jezusin? A e dini që kur ne çalojmë në bashkësi, kur nuk jemi të ndarë nga Jezusi, a e di që problemi fillon dhe këtu në kishë pastaj? Sepse ati ku jemi tek një Gjoni 1:6-7 thot, po të themi se kemi bashkësi me ta, pra me Atin dhe me Jezusin, dhe ecim në rësir, ne gënjem dhe nuk e vem në praktik të vërtetën. Por po të ecim në dritë, si kurse ai është në dritë, kemi bashkësi njëri me tjetrin, dhe gjaku Jezus Krishti birit ti na pastron nga çdo mëkat. Uniteti në kishë mungon, për shkak sepse mungon uniteti me Zotin dhe Perëndisë. Amen. Shikoni, marrëdhënia është vertikale, Perëndi, njeri dhe pastaj midis njëri tjetrit, vjen në këtë mënyrë. Amen. Nuk mund të vi uniteti mes nesh nëse nuk e kemi një marrëdhënie me Jezusin. Amen. Kur ne kemi bashkësi me ta, ne, kur ne ecim me Perëndin, ne jo të kemi bashkësi me njëri tjetrin. Ne nuk mund të jemi të lidhur me njëri tjetrin, ne nuk mund ta duam dot njëri tjetrin, ne nuk mund të jemi dot një trup, ne nuk mund të jemi në unitet. Është për shkak se nuk kemi në unitet me Perëndin. S'mund, nëse s'kam paqe me Zotin, s'mund të kem paqe me njerëzit. Është e sigurt. Dhe pastaj çfarë ndodh? Fillon të flasësh keq për pastorin, fillon të flasësh keq për një shëbëtor nga kisha, të flasësh keq për një motër, të mërzitesh dhe të zemërohesh pa shkak për gjëra konti, të mos marrësh këshilla, të mendon se e di të gjitha gjërat, të fillon të rebelosh, fillon të shmangësh një kohë, nuk kam dëshirë të vi, dhe fillojnë të gjitha gjërat të trazohen në kishë. Dhe unë pyes, ku është marrëdhënia e Zotit, marrëdhënia e kësaj kishe me Jezusin? Po të kemi bashkësi me ta, kemi bashkësi me njëri tjetrin. S'mund të dua dot ty nëse nuk e dua Perëndin, është e pamundur. Nuk mund e do të falë ty nëse nuk jam afër Zotit. Dhe problemi në kishën e Zotit që ka rëmuj, përçarje, është për shkak sepse njerëzit nuk e kanë këtë bashkësi me Jezusin. Mund ta kenë, por ndoshta e kanë të dobët. E kanë si përfaqësore, nuk e kanë të thellë. Amen? Kur ne kemi bashkësi me Atin dhe me Jezusin, do të jemi të dhënë për të ndihmuar, për të dashur, për të jenë pranë njëri tjetrit. Arsyeja pse ti nuk merr në telefon asnjë njerëz dhe se bën ofertën e ash, sepse marrëdhënia jonë me jote me Zotin nuk është shumë e fortë. Prandaj ti nuk mundesh dot ta marrësh në telefon dikaj thua, o vllai si je. Arsyeja pse ti nuk shkruan asnjë mesazhin kur ai më për dikaj nga kisha ash, sepse nuk e ke një marrëdhënie të fortë me Zotin. E ti pret vetëm që pastori të bëj të gjitha gjërat. Por Zoti nuk thot, nëse pastori ka bashkësi me Atin, pastori do të ketë bashkësi me gjithë kishën. Jo, ai thot, nëse ne kemi bashkësi me Jezusin, do të kemi bashkësi me njëri tjetrin. Ju keni përgjegjësi të kujdeseni për njëri tjetrin gjithashtu. Nuk është vetëm përgjegjësia e pastorit të dalë me kafe me ty, por ti do të dalësh me kafe me njëri tjetrin. Nuk është vetëm përgjegjësia e pastorit të vizitojë ty, por ti do të vizitosh besimtarët, thuash, dua të lutem vetëm kamerë, vetëm lutem sot për ty. Dhe jam lutur gjithë ditën sot për ty dhe dua të të inkurajoj. A mund vison nga shpia vetëm për t'in krajuar? Se bëndot, ash për shkak sepse nuk e ke bashkësin të fort me Jezusin. Dhe s'ke si ta bash. Dhe nëse shkon s'ke qartë japur sepse je bosh, nuk mund të derë dhe shdot. Atë që kam do t'a japë, po t'i s'ke qëfar t'japësh. Dhe qërë ndoth, e ne ashtë t'imbyllu në problemet e ti, Fabianin në problemet e ti, unë në problemet e mia, ti në problemet e tua, dhe se cili ashtë t'i ndarë dhe jeton më vete. Dhe qërë ndoth, në momentin që ti je i ndarë, djalli plagoz në gjyshin tanë dhe thotë, ku e ki kishën askur së do, ti ke mbetur vetëm, ti je pa njeri, dhe ky besimtar bie në lakun e djallit dhe largohet nga kisha, nuk vjen më sepse çfarë, se ka parë kë bashkësinë me njëri tjetrin, edhe ka, është i gënjur dhe i mashtruar dhe ka rënë atë kurth, dhe ndodh më besoni. E ti mund të jesh i përfshirë nesër në një situatë dhe mund të ndodhë edhe me ty. Prandaj un po ju them, nëse ju keni një bashkësi me Jezusin, ju do kujdeseni për njëri tjetrin. Amen, ju do mendoni dhe për njëri tjetrin këtu në kishë. Ju do shkoni për vizitë, ju do ta merrni në telefon, ju do ta bekoni me financat tuaja. Ash për shkak sepse po të kemi bashkësi me ta, ne kemi bashkësi me njëri tjetrin dhe gjaku i tij na mbron dhe na pastron nga çdo mëkat. Dhe çfarë ndodh? Le ta shikojmë me kujdes fjalën e thotë, gjaku i tij na pastron dhe na mbron ne. Dhe prandaj djalli s'mund të hyjë doni në mesin e kishës se kanë bashkësi ata me atë dhe njëri tjetrin. Amen.
Arsye apse djallë hyrë në mes kishës dhe sjellë përçarje arsye, sepse s'ka bashkësi midis teje dhe Perëndisë. Amen? Po, nuk ka. Sepse po të kishte, ti nuk ta lejoja atë të mendoje keq për motrën vllajta dhe të flisni keq për ta. Thoje jo, unë të them largo, sepse s'mund ta plangos në gjigjen e ti, sepse Krishti vdiq për atë vllaj dhe për atë motër, e dua me dashurin e Zotit dhe zjedh ta fale. Kam bashkësi, sepse jam i falur nga Perëndia që kam mbi veten time, dhe se si s'mund, unë do të ecin e të jetën falje. Sa bukur është kanali, bashkësia, intimiteti, marrëdhënia, dhe nga kjo marrëdhënie rrjedhin gjëra të mira drejt teje dhe njerëzve. Amen. Prandaj nga ty del smira, nga ty del inati, nga ty del zemërimi, ti mendon keq për njerëzit, ti ndihesh i ofenduar, ti nuk do të takosh njerëzit, ti nuk ke shumë dëshirë të rish me njerëzit, nuk ke as për shkak sepse bashkësia jote me Zotin nuk është shumë e fortë. Dorasha nuk është fare. Nuk ka mundësi dikush të ketë bashkësi me Zotin e të mos dojë njerëzit. Është e pamundur. Kur po shikoj këtë mesazh sot, thash sa shumë ndikon bashkësia jonë me Perëndi kur çalon dhe kur nuk ka është në regull. Ne në mezin tonë nuk mund të jemi dot në regull me javë tjetër. Mund të jetë në regull pastori, por nëse ju nuk keni në regull, amen, s'ka kuptim. Kisha nuk mund të ngrihet vetëm me pastorin, kisha do ngrihet me ju. Mbajni mend këtë gjë. Kisha do ngrihet kur ne të jemi së bashku në unitet. Amen. Kisha do ngrihet kur ne të jemi në unitet. Kur ne të jemi të ngjitur me vizionin, ne themi çfarë është vizioni, të ndërtojmë dishej shumë të fortë me anë të fjalës së tij, e dërgojmë ndaj dritën e tij duke filluar nga familja, qyteti, kombi e në mbarkomë të përreth. Ore, po ndërtojmë unë apo jo më dha? Po si të ndërtojmë ku shkojmë për takime? Si të ndërtojmë ku nuk jam bërë si fjalës? Si të ndërtojmë ku nuk marr këshilla nga pastori? Si të ndërtojmë ku nuk rrim me besimtarë që janë më të rritur se frymërisht, por rrim me ata që janë duke ecur në mish? Si të ndërtojmë unë? Më thuajte, si të ndërtojmë unë? U normale që unë do prishem e do shkatrojmë. Amen. Si të ndërtojmë kur nuk vinë kisht në shërbesën e mësimit, në takimin e lutjes, kur nuk jam bërë si fjalës, kur nuk qëndrojmë me të krishterë, kur nuk marrë këshilla? Si të ndërtojmë unë, më thuajte, si, kur duke mos dëgjuar predikime nga YouTube, duke mos lexuar Biblën, si të ndërtojmë unë? Dhe ne qëndrojmë të pangjitur dhe larg vizionet. Dhe Perëndia thot, vizioni im është të ndërtoj juve, ju jeni të pandërtuar, po si mund t'ju bekoj unë pa ju ndërtuar në fillim juve? Ju s'mund ta mbani dot bekimin tim. Përse do adhuroni bekimin në vend bekuesit pastaj. Amen. Ti s'mund të ngjitesh dot mbas vullnetit të Perëndisë nëse nuk bie njërë në dashuri me Jezusin. Jo, Zoti më tregon cili është vullneti tënd. Po ta tregoj, edhe ta tregoj nuk e bën dot, thot Zoti, sepse nuk je ngjitur mbas me Jezusin ta bash. Apo më dëgjoni me kujdes. Edhe nëse ta tregoj nuk e bën dot, sepse nuk je ngjitur me mua. Amen. Nëse ti s'ke dashuri për mua, si do ti duash njerëzit? Zot më përdor në kombet, Zot më ngri për lavdin tënde, rinqalli të vdekurin në përmjet meje, Zot shiroj e demonizuaret. Dhe frima shenë thot, ure, po sa muaj dhe javë këti pa u lutur? Po për qaj e duke u lutur? Zot më falë që bashkësia ime është prishur me të. Dhe unë këthejmë a gjëzemër të këty. Unë nuk kam rënë dashuri plotësish me të. Po dua të bie. E di që nuk më lej mua të bie në dashuri me të frika. Mos falja. Krenaria. Mendoj se jam i mençur dhe mbaj vetën për të ditur. Dembelizmi. Edhe atëre, kur ti të biesh në dashurime, të thot, unë po ta shpalos planin ti, mere lexoj, ky është plani im për ty dhe baje. Dhe unë do t'ja fuqin ti me të bërë gjëra të mëdha për mua. Ti s'mund ty është do të në planin e ti nëse nuk ngjitesh me Jezusin dhe nuk bie në dashuri. Ne duam bekimet për para se të ngjitemi. Jo, jo, dha. Amen? Ne duam të ndize televizori pa e vendosur, prizën. Qa po thonë jo? Si më do ndizit e jo? Duhet të ngjitet në fillim. Priza me spinën, qfar? Të bëjnë një trup, të bashkohen, të jenë unitet, që të ndizit televizori. E ti nuk mund të ndizesh, e ti eshte zjarë për Zotin, nëse nuk ka një bashkim midis teje dhe Jezusit. Ti nuk mund të jesh në zjarë për Zotin e të përdoresh për mbrekulli dhe gjërat të mdhaja nëse nuk ngjitesh me Jezusin. Amen. O kisha e Zotit, ngjitoni. Ngjitoni dhe mos sumni kohë larg planit të Zotit. Ngjitoni, po ju them. Ngjitoni me Jezusin. E pa unë jam me Zotin.
përmes besimit, nëse doni të përdoreni dhe doni të bekojeni. Djalli do përdor çdo lloj mënyrë, çdo lloj marifeti, çdo lloj strategjie, çdo lloj arme, vetëm t'ju mbaj juve larg Zotit, t'ju mbaj juve larg vullnetit të Perëndisë. Që ju të mos bëheni një me Jezusin. O kisha e Zotit, shkollituni dhe shkëputuni nga gjërat e botës që jeni ngjitur dhe ngjituni mbas Jezusit. Amen. Nëse doni që gëzimi i ditjes të plotë jetën tuaja, dhe ndjej në frymën time, ndoshta shumë nga ju shkon dhe flen pa gëzim në krevat, është për shkak sepse bashkësia jote çalon me Jezusin. Gjoni 15 vargjet 4 deri në 7. Gjoni 15, vargjet 4 dhe 7 thot, qëndroni në mua dhe unë të qëndroj në ju. Si kuse shërmendi nuk mund t'ja fryt nga vetja, po që se nuk qëndroni në ardhi, ashtu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Unë e mardhia, ju jeni shërmendet, kur qëndroni në mua dhe unë t'ja jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Gjose ndo kush nuk qëndroni në mua, hidhet jashtë, si shërmendi dhe thajt, pas ta i mbledhin dhe i hedhin dhe digjen. Në që nëse qëndroni në mua dhe fjalet e mia qëndroni ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Vini re fjalet, qëndroni në mua dhe unë ju, kush qëndroni në mua dhe unë në te. Këto dy shprehje të Jezusit tregojnë se ne duhet të qëndrojmë të ngjitur me te. Amen? Do të qëndrojmë të ngjitur me te. Amen? Si mund të qëndrojmë të ngjitur me Jezusin vetëm përmes dy gjërave, përmes dashurisë të ti e përmes fjalës së ti. Ati ku jemi, Gjoni 15:10 thot, po zbatoni urdhimet e mia, do të qëndroni në dashurin time, se kurse dhe unë i zbatova urdhimet e atë tim, e qëndroj në dashurin e ti. Dhe Gjoni 15:7 thot, qëndroni në mua dhe fjalet e mia do të qëndroni ju. Ne mund të qëndrojmë të ngjitur me Jezusin vetëm përmes dy gjarave, duke dashur ata e duke ju bindur fjalës e ti. Amen? Nëse ne nuk e lejojmë, nëse ne nuk e lejojmë djallin të aprish këtë ngjitje, nëse ne lejojmë djallin të aprish këtë ngjitje, midis nesh dhe Jezusit, pyetja është, çfarë ndodh, pastor? Kur unë nuk jam një trup, kur nuk jam ngjitur mbas Jezusit, kur nuk po jetoj i ndar, ajde çfarë ndodh, një, ti nuk mund t'i hapësh fryt, sepse do mbetesh vetë. Nuk mund t'i hapësh fryt nga vetja, thot Jezusi, po mos je qëndruar ngjitur me mua. Nuk do t'i hapësh fryt. Dhe asnjë person nga ty nuk do shpëtohet, ti do të kesh 20-30 vite në këtë kishë dhe asnjëri nuk ta njeh Zotin, sepse ti ke çaluar në bashkësinë tënde me Zotin. Nuk mund t'i jepni dot fryt vet, nëse nuk qëndroni të ngjitur me Jezusin. Are zemra juaj për tumburit? Atër e ngjituni me Jezusin që ti ktheni ata në Zotin. Së mund t'i apër shdo të fryt gra vetja, thët Jezusi. Unë, do më shikon shmu ati, do dalë, do unë gjilizoj, do ftoj atë komshien, do t'i flasë motrës ti me vlajti, mund do bëjmë zjarë, i fletit asë gjithë ndodhë. Pse? Ata të shojnë ty dhe thonë, shko, shumë bukur flet, po jetë ajo të dëshmon ti të tjera gjera. E ti ullin kokën dhe ikën i tërpëruarë. Sepse fjala jote është në kokë, po s'ka zbritur në frymën tënde për ndryshuar të. Njerëzit mund ta lexojnë fjalën e Zotit përmes jetës tënde, s'ka nevojë ty hapësh Bibël. Duke të parë ty ata mund ta lexojnë Biblën. Amen. Nuk mund të hapësh fryt gavetja si kthehen dot njerëzit në Jezusin. Nuk kthehen dot në qofse nuk qëndron ngjitur me Jezusin. Amen. 2. Pa Krishtin s'mund të bëni asgjë. Shumë nga ju po përpiqeni të bëni diçka për jetën tuaj apo jo. Dua të iki këtu, dua të punoj në këtë vend, dua të mbledh kaq lekë, dua të merrem me gjë, në qoftë se nuk qëndron gjitur me mua, asgjë s'do të bëhet. Pa mua s'bën dot asgjë, e di këtë gjë apo jo? Amen, nuk mund të bësh dot asgjë, më beso. S'bën dot asgjë, më thot Jezusi, po mos qëndrove i ngjitur me mua. Suksesi vjen kur ne jemi të ngjitur me ata i cili është suksesi, është Krishti. Amen. S'bën dot asgjë, më pa mua, thot Jezusi, ku do vesh? Shko dhe provoje, jepi dot Jezusi.
I ndanë nga unë dhe pas e do të kthesh me plot dështime, me plot alle, me plot nga kesa, me plot frikra, me plot pasigurira, duke thënë, çfarë që undava dhe nuk dëgjova Zotin. Amen? Ne nuk e udhëqim jetën si që udhëqim bota. O bura, je i ri, ngriu dhe çaj. Jo, unë do pyes Zotin, a është vullneti Perëndis për jetën time? Kemi dëgjuar, kur do punosh, tani sa je i ri, jepi çaj. Jo, jo, unë qëndroj në Jezusin. Dhe nuk mund të bëj dot asgjë nga vetë në rast se nuk është Perëndia me mua. Amen? Unë mund të jem në mes të xhunglës, e në mes të kafshëve tegra, dhe sërish mund të kem mbrojtje dhe asgjë nuk mund të kafshët të mund të mtoj, sepse jam në vullnetin e Zotit. Unë mund të jem në Afganistan, ku mes plumbave, edhe mes bombave dhe gëzhojave, dhe asgjë s'mund të më prek. Po jam në vullnetin e Zotit, Zoti më ka të shko atje, sepse unë do të bëj prej te një komë të madh të shpëtojt. S'më gjen gjë. E unë mund të jem në mes të New Yorkut, në mes të mirave, dhe kam dalë nga vullneti i Zotit, nga prania e Perëndis jam jashtë, e djalli do më fshëllej. Sa më ke erdhur në shtek, je fiksa ti ku dua. Vullneti i Zotit është i rëndësishëm për ty. Dhe këtë vullnet mund ta njohësh duke qëndruar ngjitur me Jezusin. Ti hidhesh jashtë, del jashtë më pranisë së ti, kush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë. Çfarë? Ti del jashtë mo, hidhesh jashtë, prezencës të Perëndis. Motra në lezër, ju kini një armik që ju uren juve, dhe a i është djale. A i kërkon jetën tënde, mos dil jashtë prezencës e Zotit. Qëndro në gjitur me Jezusin, brënda në shpi, në prezencën e ti. Amen? Dikush nga ju më thot, po më pastor, s'kam një mardeni, po bëj sa, po bëj një vit, dhe asë më ka gjetur. Dhe unë kam lexuar nga libri, dashuria rrugën përfitoren. Çfarë? Mos mendon se djalli po ri duke fjetur për ty. Ai po përgatit një armë shkatruese në momentin kur të ta jap, pastaj nuk do gjesh vend ku ta vendosësh kokën tënde. Dhe un po ju them ata që nuk e kanë një marrëdhënie me Zotin, po thjesht vinë në kishë, ha? Jan spektator. Thjesht kanë një shok këtu, kanë një mik këtu, ose mirë është e kanë shok pastorin, po se kanë një marrëdhënie me Zotin, po se kanë dorëzuar jetën e Jezusit, po nuk kanë bashkësi me Perëndin. I ligu nuk po flet për ty. Pastor çfarë duke thënë? Ai si e tërë theqar këte. Nuk po e themun, Biblia thot armiku të ndjalli si e tërë theqar. Dhe kur ta je pastaj. Dhe kene theken theshte shumë besimtarë thonë, po s'po më do thasë gjemo. Shkoj në punë, vi në kish, nuk lutem. Kam financa, kam buk, për të ngren, gjatë më shkojnë ka që mirë. Ja, nuk jam në mardhani me Zotin. Dhe ai tha, unë qeshja kër i digjoja dhe i dija që djalli po pregatiste një armë kundër tyre. Ta dish këtë gjë, mbaj e mend, të armiku ju nuk fle. Qëndron gjitur me Jezusin dhe mos dil jashtë prezencës e Zotit. 4. Po thash, më frymërisht, do t'i dhe shashtë dhe do thash. Dhe arsyeja pse kemi shumë besimtarë të thatë frymërisht është se nuk janë të ngjitur me Jezusin. Nëse një burrë dhe një grua kanë një muaj, 2, 3, një vit, nuk kanë marrëdhënie seksuale, nuk kanë prekje, nuk kanë puthje, nuk kanë përqafim, zdalin bashkë, vetëm vin nga puna, anë së bashku shikon pak televizor, ja futin gjumin dhe fletën darë. A nuk do thajtë marrëdhënie atyre? A nuk do të trajtojnë njëri tjetrin ata? Pse? Sepse çfarë? Nuk janë më të ngjitur njëri tjetrin. Do thajtë frimërisht. Do vinë moment thotë, shko, do ndajmë, aty nuk ndjejmë për ty. Ti isha ajo që qajnje për mua, ti isha ajo që më përqafoje, ti isha ajo që thoje, unë nuk e diznje me asgjë për ty. Pra, nuk do të thonë se i thej dikujt të dua dhe ka marrë fundu ta duash për jetë. Ti duhet ta ushqesh dashurin për ta çdo ditë në mënyrë që të ecësh në dashurin me ta. Amen, themi tani e martova me ta, lema është e imja, kjo s'ka ku të verë, jo, e ke shumë gabim. Kështu kanë thënë dhe shumë njerës, por problemi sot se janë të ndarë, janë të divorcuar sot me fëmijë. Pse marrëdhënia do të ushqyer dhe unë u bëra pastor, por nuk ndahem unë nga Zoti tani edhe një vit i pa lutur. Çfarë thua? Do hyj në gjërat e botës, më beso. Ajo që kam nevojë unë është të qëndroj çdo ditë ngjitur me Jezusin. Amë le të jem dhe pastor dhe apostoll. Unë mund të bie prem katë sepse jam njerëj, kam ish dhe gjak. Ajo që më bën mua të qëndroj larg më katë dhe gjërave të botës është se qëndroj ngjitur me Jezusin. Amen. Dhe nuk më ngjit dot me djallin. Satani nuk më ngjit dot me gjërat e tij, sepse jam ngjitur fort. E ke ditën kur diçka është ngjitur dhe me zi po heq atë ngjitje, uasak sa fort është ngjitur më buri dot. Ne duhet të ngjitemi me Jezusin. Djalli është munduar shumë herë për të më hequr, por nuk mundet dot për shkak sepse unë qëndroj në Krishtin.
Qëndroni në dashurinë e Jezusit, motra dhe vëllezër. Amen. Dhe mund të ndodhë që ti jesh në zjarr, mund të përfundosh dhe në ferr, nëse e le marrëdhënie personale, mund të ikësh dhe nga kisha, mund të largosh fare nga besimi dhe mund të shkosh dhe në ferr gjithashtu. Çfarë po thon pastor? Fjala e Zotit thotë, ai që nuk qëndron në mua, i dhe jashtë, thajt e mbledhin dhe hedhin në zjarr pastaj. Dhe kush janë ata që ti mbledhin? Angjët do ti mbledhin. Të korrat e Perëndis Zoti futin në ambar, në mbretërinë e tij ndërsa bykun ata që nuk qëndruan Jezusin. Ata djegin me zjarr të përjetshëm. Fjale fort kjo, më pastor, sot. Po, shumë e fort ka qënë dhe për mua. Amen. Qëndrojnë gjithur me Jezusin. Kamba kambës ndiqe Krishtin. Mësot dalor zarin e ti për jetën tënde, mos ndikoj emocionalisht. O, më foli Zoti. Kujde e sprit, shko tek fjala. Nëse të ka folur Zoti, do ta konfirmoj fjala e ti. Amen. Kisha e Zotit. Ne u pajtua me Perëndin për të qenë një trup i vetëm me Jezusin. Kolosianë 3:15. Paqja mbretërofte në trupin në ju, sepse ju jeni një trup me Zotin Perëndi. Amen. Mos lejoni djallin ta prish këtë bashkësi, sepse ai do që paqja të mos mbretëroj në zemrat tuaja. Dhe Perëndia që ju thiri në një trup të vetëm, do të bëj që paqja të mbretërojë në zemrat tuaja. Kur ati Perëndi, ati Perëndi e donë usën e dhëndrit të birit e ti Jezusin kishën. Kur ai na shene, tani kur Zoti shenë maksin e tashën, i shikon një ata, një trup të ngjitur, bashk, kënë si sonilën, dhe kë kemi të shift këtu, tjetër. Po kur ati shikon kishën, qa shikon? Dhe pyetja ime për ty është, si po të shikon Perëndia këtë kohë, të ngjitur apo jo me Jezusin? Mendo ndërsa shkon në shtëpi. Përëndia të bekoftë.